Projekti për ndërtimin e 70 deri në 100 banesave edukatshe në zonën e Traver Bank në afërsi të fshatit Mborje ka mbetur ende pezull, ashtu si edhe të tjera projekte të cilat janë pezulluar për shkak të pandemisë së koronavirusit. Drejtori i kujdesit social dhe strehimit në bashkinë e Korçës Ilir Zguri tregon se ende nuk ka asnjë përgjigje nga ana e Ministrisë së Financave për këtë projekt të dërguar nga bashkia e Korçës, projekt i cili pritet të zgjidhë problemin e strehimit për shumë familje, të cilat për shkak të gjendjes së rënduar ekonomike dhe të ardhurave tepër ulta, nuk mund të përfshihen në asnjë prej programeve të tjera të strehimit. Sipas Zgurit, pavarësisht kësaj situate, Bashkia e Korçës është duke lobuar me të tjerë donatorë të mundshëm për të arritur gjetjen e financimit dhe realizimin e projektit. Për të gjitha familjet e tjera që përkasin kategorive më të pafavorizuara, ashtu siç parashikon dhe pjesa e ligjit, ofrohen projekte të veçanta dhe siç kemi tentuar dhe kemi diskutuar dhe në mbledhje të takimeve të tjera, duhet të bëhet e mundur ndërtimi i banesave cilat mund të ofrojnë jo me pagesë, por në përdorim. Për momentin nuk kemi asnjë informacion, siç ka qenë trajtuar shumica e projekteve, të cilat kanë mbetur pezu. Megjithatë, ne kemi dhe mbështetjen e numrit organizatash dhe institucionesh të tjera që merren me mbrojtjen e drejtave të njeriut që po lobojnë për ta bërë të mundur realizimin e këtij projekti. Banesat të cilat pritet të ndërtohen në zonën e Traver Bankut do të ofrojnë të gjitha kushtet e duhura të jetesës, ndërsa familjet që do të strehohen aty do të duhet të paguajnë vetëm një kosto të vogël mirëmbajtje, pasi do të jenë banesa që do t'i kenë vetëm në përdorim, por nuk do të jenë pronar të tyre.